Në një intervist të mërkurën, Kryeministri Kurti ka thënë se Lajçaku mund të aqoj draftin në Komisionin e Venecias, të cilin e ka konsideruar si non-paper. Konjufca mbështeti idejnë e Kryeministrit Albin Kurti që emisari i BE-s për dialogun Miroslav Lajçak ta dërgoj draft statutin e asociacionit në Komisionin e Venecias. Krye parlamentari u shpres se Bashkimi Evropian po dëshiron me zorë që t'ja marë kompetencat Kosovës për hartimin e draftit për asociacionin. Draftit që është dëzuar nga ona e Bashkimit Evropian ka një paregullësi, sepse kemë të është kompetencë Bashkimit Evropian. Dhe mendoj që nëse Bashkimi Evropian nuk e modifikon këtë qëndrim, atëherë po i bie që dëmë ja marë me zorë një kompetencë Kosovës. Konjufca tha se asnjëherë nuk i është dhënë Kosovës afat për hartimin e draft statutit të asociacionit. Por ndryshe mendon shefi i grupit parlamentar të LDK-s Arben Gashi, ai tha se Kosova tashmë ka humbur mundësinë për të hartuar vetë draftin e asociacionit. Para dy vitesh Bashkia Ndërkombëtare e Kryeministrit të Kosovës i ka kërkuar shkruaje vetë statutin e asociacionit dhe dërgoi në gjykatë kushtetuese. Kryeministri i Kosovës ka refuzuar. Tash mazi e ka bo domin. Konjufca ka folur edhe për raportet me presidentën e vendit, Vjosa Osmani, a i tha se nuk ka luft politike midis qeveris dhe presidentas. Relacionet janë të mira, në fazë që dramatike, për çka të komentojmë aty, edhe vetë presidentja me kryeministrin nësaj përcola dje dhe part dje i dhanë qëndrimet e tyre. Konjufca ka thënë se Mimoza Kusari Lila nuk dyshohet për tradhti kombëtare, kur është pyetur për bisedën e saj me ish nën kryetarin e listës serbe, Milan Radojqic. Unë personalisht ju them nuk kam asnjë dyshim në orientimin dhe në qëndrueshmërinë kombëtare të zonës Kusari Lila. Por nuk kam asnjë dyshim për tradhti kombëtare apo çfarë të kësaj natyre. Këto deklarata u bën pas mbledhjes së kryesisë së kuvendit, e cila dështoi të enjtën, pasi që nuk pati kuorum për të mbajtur mbledhja.